nderuar miq të emisionit Këndi diskutimit, ja ku takohemi edhe sot për të sjellë një temë tjetër. Sot do të flasim për një temë që është aktuale vazhdimisht, por që aktualizohet më shumë kohë pas kohe. Bëhet fjalë për bullizmin, se si duhet t'i mbrojmë fëmijët qoftë në shkollë, qoftë edhe në ndonjë ambient tjetër kur shfaqet bullizmi, se çfarë është ky term dhe si shfaqet, kush e bën këtë, do ta kuptojmë nëpërmjet bisedës që do ta zhvillojmë me psikologun Yll Avdiaj. Zotri Avdiaj, mirë se vini. Mirë se vini, faleminderit. Kemi kënaqësinë që jeni sot me ne për të trajtuar një temë shumë të rëndësishme. Na thuaj fillimisht çka është bullizëm si term dhe a ka ekzistuar më herët ky term? Si term, bullizmi përfshin do të thotë ngacmimin psikologjik dhe fizik, kryesisht ndaj persona apo në këtë rast viktimave të cilat i nënshtrohet këtij fenomeni, kësaj dukurie. Bullizmi mund të them që ndoshta ka ekzistuar gjithmonë historikisht ndër shoqëri, mirë po kohët e fundit është diçka që ka ardhur më shumë tek njerëzit, si pasojë ndoshta e edukimit apo e vëmendjes më të madhe ndaj problematikave shoqërore të cilat po shfaqen dita ditës, dhe do të thotë kanë ardhur deri në përfundim që me e specifikumi diçka ose me një term që me karakterizu çdo lloj dhune e cila mundet të pra diçka që ka ekzistuar edhe më herët. Diçka që ka ekzistuar. Është interesant se si në shoqëri që janë në zhvillim e sipër, në ngritje intelektuale, në arsimim më të lartë, dhe ky fenomen po shfaqet më shumë. Çka e shkakton bullizmin? Shkaktarët e bullizmit janë të shumtë. Kryesisht për bullizmin zakonisht kur flitet ose kur dëgjohet termi bullizëm, zakonisht mendja na shkon vetëm në shkolla, ngacmimet që ndodhin në shkolla. Po asnjëherë nuk na shkon mendja për shkakun se bullizmi mund të ndodhë edhe brenda familjes, brenda lagjes, apo ndoshta edhe në rrugë apo në qytet, edhe në vende tjera. Bullizmi, për shembull, ne mund të hasim gjatë periudhave të ndryshme që ka mund me ndodhë, për shembull, në lagje të ndryshme kur ka ekzistuar një person që ndoshta u kanë ma i mbyllur ose diçka, ose them ndoshta ma naiv apo diçka e tillë që përshkruhet, edhe të tjerët do thotë ai është bë, si më thon, lodër e tjerëve apo objekt ngacmimi prej të tjerëve. Diçka e ngjashme për shembull sot ndodh edhe nëpër shkolla kur ka ndonjë fëmijë që është më i urtë ose më i mbyllur, i cili nuk shfaqet shumë që është me ndikim shumë të madh në klasë apo diçka, shpeshherë ka tendenca që më ra viktime ndonjë nxënësi tjetër apo ndonjë fëmijë aty në shkollë i cili ndihet më superior apo ka sjellje më agresive, ku ai tenton do të thotë i fut në pushtetin e vet ata të cilët ishin më adat. Dhe pse ndihet fëmia bullist apo agresori, nëse mund ta quajmë kështu, duket pak më e ashpër, mirë po ja po e quajmë kështu, pse ndihet më superior ai? Pse bën një gjë të tillë? Këta persona gjithmonë kanë një model prej ku e mësojnë. Zakonisht modeli i parë cilët e marrin fëmijët janë prindërit. Prindi bab ose prindi nën. Mund të ndodhë që fillimi i këtij procesi famkeq. Padyshim, nëse një fëmijë ekspozohet dhunës në familje, e cila mund ndodhë, apo zankave të cilat mund të ndodhë ndërmjet çiftit apo prindërve të tij, apo për shembull trysnin cilën mund ta ushtrojë prindi mashkull dhe prindit femër, gruas, në këtë rast, jep një farë lloj imazhi apo një farë lloj modeli për fëmin i cili të njëjtën gjë ka me tentuar me shfaq në shkollë, të njëjtën dhunë. Është tjetër për shembull jo vetëm dhuna e cila mundet me ndodhë në mes të atyre dyve prindërve, mirë po është edhe dhuna ndoshta sistematike e cila mundet me ndodhë edhe prej prindit tek vetë fëmia, ku ky pastaj si fëmijë i dot që është nuk mundet me i bën rezistencë prindit që me ja kthy ose diçka, masanej të njëjtën atë agresionin apo atë mëllefin cilin ai e ka, mundet me shfaq tek fëmijët e cilët i shesin më adopt se sa ky. Zakonisht këtu pak duhet marr parasysh edhe natyrën e fëmijës, për shembull si fëmijë se është pak më fëmijë, si me thonë, pak më i gjallë apo më aktiv, zakonisht ka tendencë që me
ndiku kjo çështje. Po, dhe cilat kategoritë të fëmijëve bien prej bullizmit, i këtij problemi kaq të madh? Zakonisht janë fëmijët më të heshtur, më të qetë, ose ndodhet edhe raste për shembull kur ka fëmijë që ndryshojnë vend, për shembull, sikur ka ardhur prej një vendi rural në një vend urban, ose për shembull momentet kur një fëmijë e ndron shkollën edhe është i ri në atë ambient shkollor. Ndihet i huaj, do thotë aty gjithmonë ka dikush që tenton me tregu atij të riut se këtu s'ndon dikush tjetër. Ndodh për shembull nëse i takon një komuniteti tjetër, apo ndodh që i takon një feje tjetër, apo një besimi, apo një kulturë tjetër, i cili do thotë në momentin që shkon aty, bëhet pjesë e atij vendi, ai shihet si një farë lloj dele e zezë. Pra, këta kategoritë të fëmijëve, kur thoni fëmija më i mbyllur, më i heshtur, çka nën kupton këtu? Që bie prej pastaj e bullizmit. Zakonisht fëmijët është i heshtur për shkak të frikës apo si personalitet i heshtur, sepse ti je personalitet i heshtur i qetë, nuk do të thotë nuk është diçka negative. Zakonisht personat që janë të heshtur apo fëmijët në këtë rast, kur mendojmë të heshtur, mendojmë fëmijët që janë më të urtë, që nuk e kthejnë fjalën, që nuk bëjnë probleme, ose ndoshta janë rezultati i edukatës në familje, të cilët para se me ardhë në shkollë i kanë thënë se ti nuk duhesh me bë probleme, ti nuk duhesh me bë këto, nuk duhesh me bë këto. Po kur fëmija këshillohet për diçka të tillë, kur thonë jo, është e rëndësishme që prindi njëkohësisht ta mësoj fëmijën edhe për vetëmbrojtje. Normalisht për verbale. Mirë, po jo aq sa me përçu mesazhin se nëse ty të ngacmon dikush, të njëjtën duhesh me kthy edhe ti. Sepse pastaj kjo kalon në diçka tjetër, në një konflikt, në një agresivitet tjetër. Mirë, po ajo që thatë më herët, çështja e të heshturit. Çështja e të heshturit shpesh është rezultati i të qenurit viktimi një bullisti, për shembull, ku ai shantazhohet, kërcënohet, që nëse ti shpeshherë është edhe me para, për shembull, kur shantazhohet që ti nuk guxon me ardh për shembull në shkollë nëse nuk më sjell mu 2 euro ose 5 euro ose kujtari. Ose për shembull shpeshherë thotë nëse ti tregon në shtëpi ose dikujt na kemi me të sulmu ose me të ngacmu. Edhe ky për shkak të kësaj do thotë në një farë mënyre vendos me hesht edhe mos me tregu. Mirë, po pra, jo që në fillim bie prej e bullizmit, po pas kërcënimeve, pas paralajmërimeve. Zakonisht janë kërcënimet, paralajmërimet, ngacmimet që ndodhin janë ato cilat shpeshherë bojnë fëmijën edhe me hesht. Dhe fëmia nëse hesht, atëherë vetë se ka hyrë në lojë. Padyshim, në atë lojë të rrezikshme. Ai tash fëmia viktim në këtë rast është mes një konflikti i cili ndodh tek ai se a duhet të shkojnë në shkollën apo mos të shkojnë në shkollë. Nëse shkojnë në shkollë, atëherë ka me ndodhë diçka. Nëse unë nuk shkojnë në shkollë, atëherë prindërit kanë me pyet edhe kanë me marrë vesh se çka. Nëse ata e marrin vesh, unë prapë kam me qenë viktim e ngacmimit ose anasjelltas. Po, flasim tani pak për moshën. Në cilën moshë është bullizmi më i rrezikshëm? Zakonisht bullizmi fillon qysh në moshën e hershme, për shembull kur fëmijët janë parashkollor. Zakonisht fëmijët aty manifestojnë sjellje të caktuara të cilat i shohin edhe i emitojnë. Mirë, po bullizmi vazhdon edhe në gjenerata tjera, do thotë më avonshme, sidomos edhe në pjesën e adoleshencës, ku është shumë e ndihshme ajo pjesë. Mirë, po nuk do thotë që bullizmi nuk vazhdon edhe më tutje edhe në moshë kur janë moshë rritur, cilën na shumë pak jemi të prirur me pasi bullizëm. Ndoshta shpeshherë i javëm emrin si agresivitet ose dhunë ose shantazhim apo diçka, po jo ndoshta edhe bullizëm. Mirë, po edhe kjo është pjesë e bullizmit. Sepse shpeshherë ne kemi persona të cilët janë ashtu persona të qetë ose edhe ata shpeshherë bin prej bullizmit të shoqënisë. Ndoshta ka edhe grupe shoqërore ku nga jeta e përditshme mundem me pana ose kemi vrejt edhe ne për shembull kur mbledhen një grup shokësh edhe dikush që është pak më i qetë prej tyne ose më i urtë, thonë hajde të fusim 16 dhe fillojnë me lutje me ta me bë hajgare.
ndoshta ata mundën me pas edhe pa qëllim, mirë po mënyra se çysh mundën me ndiku tek personi i cili bëhet viktim apo prej e tyne, ata asnjëherë nuk e kanë parasysh se çka mundën me shkaktu tek ai. Po, dhe kur po e përmeni që është edhe mosha edhe moshat më të rritura, moshat 12, 13, 14 vjeçë kështu me radhë, a mund të quhet bullizëm kompleks? A është kompleks për dukjen, për pamjen, për gjendjen ekonomike kështu me radhë? Po padyshim, sepse shpeshherë na vrem për shembull bullizmi nuk është gjithmonë rrahje. Bullizmi është edhe përqeshje. Do thotë ki bullizëm ti psikologjik që është për shembull, kur për personin ndonë thashë theme apo diçka që ato e pengon ose i zbulohet një sekret apo një diçka i përqeshet familja ose përjardha apo ato cilat i përmendëm më herët. Kështu që edhe këto janë diçka ose statusi social cilin e ka. Për shembull, një fëmijë përqeshet pse është i varfër prej fëmijëve tjerë të cilët ndoshta i kanë kushtet shumë më të mira se sa këta. Mirë, po çka është më rëndësi me ditë tek çështja e bullizmit edhe asaj që bënë pyetjen më herët për vështirësinë apo kompleksin më kryesor është sepse të fëmijët ndikon më shumë për shkak se ata janë duke u zhvilluar. Janë duke zhvilluar një personalitet. Tash si pasojë ndikon në formimin gjatë procesit të formimit. Padyshim, ndoshta kjo mundet me shkaktu që me pas rregullimin personalitetin e këtyne fëmijëve. Ndikon bullizmin personalitet. Padyshim. Më vonshëm. Shpeshherë mundet me ndodhë që disa fëmijë cilët janë viktimat bullizmit që dhe më shkaktu edhe probleme tjera psikologjike. Për shembull? Për shembull, nga rastet praktike për të cilat kem pas, për shembull në punën tonë që kemi pa shpeshherë kemi pas persona do thotë në moshë të shtyrë që kanë qenë, mirë po që kanë qenë me diagnoza psikotike ndoshta. Dhe si vërtetohet kjo që kanë si pasojë bullizmit? Si rezultat, sepse ata për shembull ata shpeshherë tregojnë vetë, sepse prej atij momenti gjendja e tyre ka filluar me ndryshuar dhe nuk janë ndi asnjëherë. Pra nga një përjetim i dhunës që ka pasur në fëmijëri. Po, në fëmijëri apo në adoleshencë, domethënë në ato periudhat më të rëndësishme të zhvillimit të tyre. Dhe vazhdon këtë problem ta zënë personi i cili ka pasur bullizëm në fëmijëri edhe në moshë të rritur. Po, padyshim, nëse ai veç tashmë ka kaluar të një rregullimi të caktuar, atëherë sigurisht ai jap me kuptues se vështirësia ose problemi është aty. Pra pasojat janë edhe të mëvonshme. Mirë, flasim edhe më tej për bullistin që të njihet më mirë, që ta kuptojnë shikuesit, ata që na ndjekin, ata që e shohin si të rëndësisë këtë temë për të njoftuar, si duket bullisti. A ka shenja paralajmëruese që një fëmijë ka predispozita që të jetë bullist, që të jetë agresiv në shkollë? Zakonisht personat për shembull sidomos në shkollë, fëmijët bullist shihen me sjellje antisociale. Janë pak më të ashpër, janë më agresiv, janë dominant, tentojnë me qenë dominant. Pse bëjnë këtë veprime ata? Zakonisht ndodh për shkak të vëmendjes cilën e kërkojnë ata, ose për shkak të asaj krenarisë cilën mundën me pas ata, ose për shkak atij vlerësimit të tepruar cilën mundën me pas ata, ose si rezultat i problemeve të cilat mundet me i sjell prej shtëpisë vet, me të cilat që tham nuk ka mundësi ai që me reagu në shtëpi edhe e manifeston në shkollë. Do thotë atë mlefin e vet fillon me manifestu në shkollë ndaj të tjerë. Dhe është më lehtë të zhvillohet bullizmi në shkollë për shkak se fëmijët nuk kanë, ta themi ashtu, mbikëqyrjen e prindërve, nuk kanë përkrahje, mësuesi duhet të jetë korrekt dhe i barabartë me të gjithë fëmijët, pastaj edhe të lulëzoj bullizmin në shkollë kështu? Shiko, bullizmi është sigurisht që lulëzon, për arsye se jo çdo moment mundet me qenë prindi apo mësimdhënësi aty prezent. Mirë po, mos tjetë prindi ose mësimdhënësi ai shkaktari kryesor i bullizmit. Kjo do të ishte nga ankesa. Dhe si mund të jetë mësimdhënësi shkaktari i bullizmit? Për shembull, ne kemi raste të cilat ndodh kur mësimdhënësi për shembull e nënçmon një nxënës caktuar
për shkak se ai nuk mëson apo nuk ka kryer detyrat apo ka bën një sjellje të caktuar edhe nënçmon para nxënësve, ose siç e kemi pas një rast aktual i cili ka ndodhur për shembull në Gjilan, ajo është një mund të më quajt një bullizëm tipik i mësimdhënësit ndaj një nxënësi, i cili jep shenjë që edhe fëmijë tjerë pastaj munden me bë të njëjtin veprim ndaj atij apo të njëjtën çështje me pas ndaj këtij fëmijë. Kështu që duhet të kenë kujdes për shembull mësimdhënësit, sepse munden me thonë ata nxitësit kryesorë të bullizmit, të përqeshjes apo të fyrjes apo manifestimeve tjera të cilat munden me ndodhë. Dhe a ndikon pastaj bullizmi në performancën e fëmijës viktim? Në performancën mësimore në shkollë? Padyshim, pikë pari fëmija viktim e bullizmit i humb vullneti për shku në shkollë. Do thotë nuk ka dëshirë me shku në shkollë. Nuk shoqërohet, pastaj distancohet prej rrethit social, distancohet prej shoqërisë. Pagjumësi, shkakton pagjumësi tek fëmia, dhimbje të barkut apo dhimbje të kokës, simptoma fizike, ose për shembull mundet me pas edhe mos vullnet për jetë, gjë që shpeshherë mundet me i qu fëmijët me mendu edhe për vetvrasje apo që jeta mos ka kuptim për ta, kështu që pra mund të shkojnë në gjithë këto komplikime çështja e bullizmit. Padyshim, dhe ajo shumë varet prej trysnisë edhe atij intensitetit madh të ushtrimit të asaj dhune apo atij ngacmimi. Po, dhe kur duhet të dyshojmë se fëmia është viktime e bullizmit, nëse ai nuk ka guxim ta tregojë një gjë të tillë, si mund ta kuptoj prindi, si mund ta kuptoj mësimdhënësi këtë? Mendoj se secili prind pak a shumë e njeh fëmijën. Sepse ta zën fëmia ndonjëherë është e natyrshme që të ketë pritesë të shkojë në shkollë për shkak të ngarkesave që bëhen në shkollë, detyra të shumta, punë e kështu me radhë, është e natyrshme që ndonjëherë të mos ketë dëshirë për shkollë. Për shembull nuk është vetëm kjo, një prej vetëm mos dëshira për shkollë. Pasi që përmendet një ndër to. Mirë, po nuk është e vetme. Paraprakisht mendoj që secili prind e njeh fëmijën e tij. Po. Dhe prindi është në gjendje me pa, me kuptu. Po i referoheni vazhdimisht prindërve, është kaq e rëndësishëm roli i prindërve në këtë drejtim? Shumë është i rëndësishëm, sepse nëse prindërit nuk janë të kujdesshëm për fëmijën e tyre, qoftë për fëmijën viktim të bullizmit apo qoftë për fëmijën e tyre si bullist, agresor në këtë rast, atëherë padyshim se kjo dukuri vetëm se ka më u zhvillu edhe më shumë, nëse nuk janë prindërit ata parandaluesit e parë, edhe pastaj edhe mësimdhënësit. Prindërit zakonisht e vrejnë kur diçka nuk shkon me fëmijën e tyre, e vrejnë kur fëmija e tyre nuk po ndihet mirë, kur vazhdimisht po ka ankesa, kur ka për shembull makthe gjatë natës, gjatë gjumit, trembje, kur nuk ka vullnet për me bë asgjë brenda në shtëpi apo detyrat ose me u shoqëru me të tjerë. Këto janë simptoma të cilat vrehen për i prindit. Nëse një prind i vren këto gjërat e fëmijës vet, ai domosdoshmë duhet të reagojë, duhet të shikojë më gjerësisht se çka po ndodh me fëmijën e tij. Sepse për bullistin në këtë rast padyshim që mundet me ardh ankesa ndoshta prej shkollës ose prej dikush që fëmia juaj po bën probleme apo këto gjëra të tilla. Dhe nga kjo që po thoni unë po e kuptoj se fëmijët e cilët shkaktojnë dhunë, shkaktojnë bullizëm, sikur u mungon socializimi këtyre fëmijëve, sikur nuk mund ta pranojnë tjetrin ashtu siç është, apo edhe t'ja din hallin gjendjen vetes. Padyshim, pikërisht është ajo pjesa e modelimit që e përmendëm. Sepse nëse një fëmijë vjen prej një familje ku aty vazhdimisht njerëzit paragjykohen me ato përkatësitë e tyre, qofshin etnike, fetare, që i përmendëm, ideologjike ose të pamjes apo ngjyrës apo tjera, këta fëmijë kanë me marrë si model, edhe këta nuk dalin ndryshe. Populli thonë një fjalë dardha pikë në dardh. Kështu që edhe këta fëmijë do ta marrin atë model prej prindërve të tyre edhe do ta shfaqin edhe në shkollë. Po, mirë, do të flasim edhe për çështje të tjera, tani të nderuar miq, ne do të shkëputemi vetëm për pak çaste, ju vazhdoni të qëndroni edhe me temën e.
Vazhdojmë tutje miq të nderuar, po flasim për bullizmin këtu te këndi i diskutimit. I nderuar, më thuaj pse fëmia pranon të bëhet viktimë e bullizmit? Pse hesht? Pse nuk ka guxim të rrëfej për një gjë të tillë? Ndodh për arsye të shumta, e shpesh herë është nga mospërkrahja apo ndjenja e qenurit i pafuqishëm për të bërë rezistencë, frika e lëndimit, që të mos jetë i lënduar, frika që mos jetë i distancuar, sepse shpesh herë janë edhe një kategori tjetër që janë viktima të bullizmit, të cilët bëhen përkrahas të bullistit. Jo me dëshirën e tyre, ose si me quajtur sot për shembull që e quajmë servil të bullistit. Do thotë, më mirë të jemi me të se sa të jemi viktimë, ashtu ato janë viktima atje, sepse ato në një mënyrë punojnë për ta. Në mënyrë e udhëheqin atë autoritetin sipas autoritetit të këtij bullistit. Mirë po, fëmijët të cilët refuzojnë ndoshta ose që janë ndoshta pak më të dobët se sa këta të tjerët, shpesh herë vinë si pasojë e këtyre që u përmendën. Do thotë frika që mos t'jenë dëmtuar, frika që mos t'jenë të lënduar, frika që mos bëhet diçka më e madhe prej tyre dhe kështu me radhë. Po, dhe i kthehemi sërish çështjes së mësuesit, rolit të tij. A mund të zbulojë mësuesi, a mund të parandalojë mësuesi një gjë të tillë? Padyshim, sepse nëse mësimdhënësit janë të kujdesshëm me klasën e tyre dhe sepse kam dëgjuar që bullizmi nga ana e nxënësit mund të shfaqet edhe tek mësuesi. Edhe mësuesit mund të jenë pre bullizmit, normalisht nga nxënësit të cilët janë të moshës më të rritur, që ndjehen më të fuqishëm. Është kjo çështje për shembull, cila mund të më ndodhë më vonë ku ndoshta ndonjë X nxënës shumë që ndihet më i fuqishëm ose bullist apo superior mundet me kërcënu edhe mësimdhënësin, mirë po mendoj se kur të kalon në këtë etapë ato menjëherë lajmërohen, sepse ndryshe është kur ti bën kërcënim ndaj një personi që është më i rritur, ndryshe është ndaj një fëmije i cili akoma nuk din se ka me kërku ndihmë për veten e tij. Dhe roli i mësuesit mund ta sheh, mund ta parandalojë. Sigurisht, nëse çka duhet të bëjë mësuesit për shembull, mësuesit së pari duhet dinë se si po funksionon klasa e tyre. Dhe padyshim duhet të marrin çdo informacion se çka po ndodh brenda në klasën e tyre. Ose nëse ata e vrejnë se një prej nxënësve tyre nuk është të ndi mirë, nuk është në gjendjen psikologjike e tij po ndodh diçka, atëherë ata menjëherë duhet të reagojnë, duhet të shohin, ose duhet të komunikojnë me ta, ose duhet të njoftojnë prindërit, apo të konsultohen me një të fushës sociale, mirë, sa janë të gatshëm prindërit sot të bashkëpunojnë me mësimdhënësit, sidomos kur mësimdhënësi jep një informacion për fëmijën që nuk është i rehatshëm në shkollë, sa të gatshëm prindrit për bashkëpunim me mësimdhënësit, sepse ka raste kur prindi thotë jo, fëmia ime është në rregull, unë jam krenar me fëmijën tim, nuk duhet të flasësh keq për fëmijën tim e kështu me radhë. Asnjëherë nuk përjashtohet mundësia që mundet me pas prind që janë bashkëpunues. Mirë po, në masën më të gjerë mendoj që nuk funksionon shumë bashkëpunimi. Prandaj kur nuk ka bashkëpunim nga ana e prindërve, nuk do të ketë bashkëpunim as nga ana e mësimdhënësve, sepse thotë nëse prindri nuk është interesuar për fëmijën e tij, atëherë pse duhet të jem unë. Dhe kështu që nëse nuk funksionon kjo lidhje, padyshim se këto ka hapësirë shumë për më shfaq këto dukuri. Dhe sa është e rëndësishme prezenca e psikologut në shkollë? Një temë që trajtohet vazhdimisht, flitet për psikolog në shkollë, flitet që në disa shkolla është psikologu, por jo edhe aktiv. Sa është rëndësishme prezenca aktive e psikologut në shkollë? Në Kosovë sot është, nëse muj me quajtur një fatkeqësi, për shkak se në media zakonisht flitet për rëndësinë e psikologut, flitet shumë sidomos për në shkolla, mirë po nëse shohim në anën tjetër se shteti a ka bërë diçka për psikologun, atëherë fatkeqësisht është që jo. Zakonisht në shkollat në cilet ka psikolog është një lloj koordinimi mes shkollës e cila
vendos me sjell ajo vetë si shkollë, po jo prej Ministrisë të Arsimit apo prej instancave më të larta. Rëndësia e psikologut në shkolla është shumë e madhe. Madje çdo shkollë duhet ta ketë nga një psikolog, po ta ketë nga një psikolog i cili është kreativ, i cili punon me nxënësa, dhe jo një psikolog i cili e nxan një vend pune edhe është pasiv. Jo, kësi psikolog nuk na duhen. Mundësisht le të ketë psikolog cilët punojnë vazhdimisht me nxënësit, me klasën. Jo vetëm kur ka nevojë, kur shihet që një fëmijë po kalon një periudhë vështirë apo diçka tillë, po të ketë organizime kolektive, për shembull, me klasë të ndryshme, në mënyrë që sa më shumë të ketë angazhime me ta psikologun në këtë rast, aq më shumë do të jetë e ndërlidhme edhe klasa, do të kalojë një farë harmonie më të mirë, gjë që ndihmon shumë në parandalimin e fenomeneve apo dukurive, si për shembull bullizmi në këtë rast. Po, të doja tani dalim tek trajtimi, më gjithësisht trajtimi i bullizmit, sidomos kur përfshihen, siç e thatë edhe më herët, të dy persona si viktima, ashtu edhe bullisti, fëmijë janë të vegjël, si duhet trajtuar për shkak të ndjeshmërisë së moshës që kanë ata? Me fëmijët është interesant sepse përmendem më herët sepse ata funksionojnë sipas modelit, në bazë të asaj që ata e shohin. Ata në mënyrë të pavetëdijshme edhe e manifestojnë. Nëse një gjë e tillë vrehet të fëmijët. Mund të themi që bullizmi nuk është diçka e planifikuar? Po vjen si një lloj nevoje. Nëse flasim për periudhat e hershme të fëmijërisë, atëherë është diçka që nuk mendohet për fëmijës. Ndoshta janë ato faza të cilat fëmijët kalojnë në zhvillim, për shembull, është ajo periudha e egocentrizmit, ku fëmia për shembull sheh veten si qendër, edhe don çdo send me kon vëmendja vetëm drejt tij. Në atë periudhë ka mundësi me u shfaq, mirë, po kjo është fazë e natyrshme që kalon te fëmia, sepse gjatë kësaj faze fëmia po zhvillon diçka te vetja e tij, do të thotë rëndësinë për veten e tij. Masanej varet shumë prej dinamizmit me tjerë se çysh ndikon apo çysh zhvillohet. Në këtë rast mundet ndonjë fëmijë me paraqit edhe bullizëm ndaj fëmijëve të cilët janë ndoshta më të urtë se sa ai. Po, dhe çfarë masësh duhet të ndërmarr për të parandaluar nëse vrehen shenja të para që një fëmijë mund të jetë bullist apo mund të jetë viktimë e bullizmit? Po nëse vrehen shenja të tilla, është mirë për shembull prindrit ose edukatorët t'i marrin, të ulin, të flasin. Çka thot një prind fëmijës i cili e sheh që po bëhet viktimë e bullizmit? Si duhet ta këshilloj? Zakonisht nëse prindi e pyet direkt fëmijën e tij, sigurisht që ai nuk ka më i tregu. Nuk kam i tregu një gjatë ti. Prindi është mirë për shembull që me diskutu pak, me bën prindi të komunikojë me fëmijën dhe të marrë mendimet se çka mendon për shokët e klasës, shoqet e klasës, si mësojnë. Kjo do ishte metoda më e mirë, se çka mendon për shokët e klasës. Shihet për shembull që nëpër shkolla të ndryshme dëgjohet që ka kësi fenomen dukurive, çka mendon ti për këtë dukuri? Për shembull, a ke pas ti përvojë ndonjëherë me këtë dukuri? A ke pati me sytë tu? Do thotë këto do kishin qenë ato shkallë të cilat më ardh deri tek ajo pika. Me një lloj pyetje të hapura. Me lloj pyetje të hapura, pak më të rthorazi, në mënyrë që të mos ta përjetoj ai fëmia si sulm, sepse ndonjëherë edhe pyetja përjetohet si sulm. Po, në raste të caktuara. Normalisht. Pra, kështu mund të komunikohet edhe të zbulohet nëse fëmia është pjesë viktime ndonjë bullizmi apo ndonjë. Edhe një gjë dua ta diskutojmë për fund të emisionit. Sa është e rëndësishme që prindrit të marrin fëmijën për dorë dhe të shkojnë ta vizitojnë psikologun vullnetarisht, që psikologu të flasë me fëmijën, të zbuloj personalitetin e fëmijës, të shoh përparësit mangësitë e fëmijës pastaj për t'u njoftuar. Është e rëndësishme kjo? Shumë është e rëndësishme. E vetëm se paraprakisht prindrit duhet ta dinë sepse ta vizitosh psikologun nuk është diçka e keqe, nuk është diçka që duhet ti vetëm ta bësh atëherë kur shen ti vështirësi shumë të mëdha të fëmijës. Jo. Psikologu vizitohet edhe për qef.
Po. Edhe për qef. Jo vetëm kur ka ndonjë hall apo ndonjë zor shumë të madh. Sa më herët që dish për shembull për fëmin tënë ose diçka që shet që është pak shqetësuese te ai, është mirë me vizitu, me pas një konsult apo një vlerësim apo diçka tillë, në mënyrë që shumë dukuri me i parandalu para se me ardhë koha që ato ndoshta me zonat vendin e vet apo me lëshu rrënjtë e tij në personalitetin e fëmijës. Gjë që do të ishin apo largohet ky bot kuptim më i paragjykimit shkuarja te psikologu e kështu me radhë, apo largohet nga shoqëria jonë? Dita ditës shohim që po largohet, mirë po ky largimi nuk është shumë i shpejtë, është gradual. Po mirë, psikologu, ku gjendet psikologu që ta gjej prindi? A ka institucion që mund të gjendet psikologu? A ka psikologu për krahje shtetërore? A ka vendin e caktuar që a ka adresë ku mund të shkoj prindi në këtë rast, apo kushdo qoftë që ka nevojë për konsult? Përmenda pak më herët sepse sa i përket aspektit shtetëror, do thotë psikologët akoma nuk kanë një status vetin të rregulluar. Ose funksionojnë për shembull përmes mjekësisë apo mirëqenies sociale etj, po jo tamam ashtu siç kërkohet ta ketë të pavarur atë identitetin e vet psikologu. Zakonisht në jetën e përditshme mundem me vrejt që ka për shembull qendra të ndryshme, OJQ të ndryshme, ambulanca të ndryshme të cilat ofrojnë për shembull trajtime apo vlerësime për fëmijët, edhe tash për tash vetëm në këtë mënyrë zhvillohet kjo. Me duket se është edhe psikiatria e fëmijëve ekziston, aty ku për shembull munden me vizitu, aty ka edhe psikiatër, ka edhe psikolog, mirë po mund të them që është e vetmja ajo, nëse mundem me thonë në atë ombrellën shtetërore. Mirë po të tjerat gjithmonë mundesh me i gjetë që janë private ma shumë, mirë po prapë është ajo nevoja që kur nuk ka në përshkolla, kur ka që rëndësishëm ende nuk ka qartësuar statusin në aspektin institucional. Nuk e ka, fatkeqësisht. Dhe na shpresojmë që kjo të rregullohet. Faleminderit shumë që ishit sot në emision për trajtuar këtë temë. Shpresojmë që kemi dhënë kontributin për shikuesit tanë për çështjen e bullizmit dhe të ndikojë të merren masat më shumë në këtë drejtim. Faleminderit shumë edhe për jush. Unë shpresoj që kjo shërbesa do pak që prindërit, mësimdhënësit, po dhe fëmijët kur t'i dëgjojnë këto, t'i kemë parasysh edhe të shërbesi preventiv drejt largimit kësaj dukurie që të minimizohet sa më shumë dhe mos të përhapet. Në fakt ka qenë sistem shumë e kërkuar nga njerëz që kam takuar, kanë pritur për një temë të tillë sepse duan të dëgjojnë versionin e psikologut për çështjen e bullizmit. Padyshim, kjo është një temë shumë e gjatë, siç e the, dhe përfshin shumë gjëra, shumë cilat ndoshta na me një emision nuk mundem me i përmend, mirë po ndoshta kemi arrit sadopak disa karakteristika, disa çështje me i diskutu, të cilat mendoj që janë shumë të rëndësishme. Padyshim, faleminderit shumë edhe një herë. Të nderuar miq, kaq ishte për sot te Këndi diskutimit. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.